Kreu i Federatës së Basketbollit të Kosovës, Erod Belegu, përmes një reagimi, ka lavdruar profesionalizmin e stafit të Federatës së Basketbollit të Kosovës dhe të komisarit të garave pas vendimit për përjashtimin e pesë nga Superliga. Belegu shkroi se nuk ishte i përfshirë në ndonjë vendim mbrëmë në Pallatin e Sportave në Prishtinë, teksa thotë se ky vendim i shërben ecjes përpara të basketbollit kosovar. Vendimin e komisarit të garave lidhur me ndeshjen e tretë të sërisë finale të përfundimtare të ETC Superligës së Kosovës në mes Sigal Prishtinës dhe PES e pranova me keqardhje të madhe. Unë konsideroj se Federata e Basketbollit të Kosovës përgjatë këtij edicioni ka arritur suksese të jashtëzakonshme, ndërsa në përfundim i tillë këtij edicioni na vënë në pozitë palakmueshme para FIBA-s, Ligës Ballkanike, sponsorëve, partnerëve dhe opinionit të gjerë, por edhe minimizon mundin e secilit anëtar të tashëm apo të dikurshëm të FBK-s për të arritur deri në nivelin ku jemi sot, ka thënë Belegu, ndërkohë që lidhur me përfshirjen e tij në tërë këtë ngjarje, thotë se për asnjë çast nuk është përzier në vendimet lidhur me këtë ndeshje. Përfundimi i këtij edicioni është i dhimbshëm për të gjithë ne në Federatën e Basketbollit të Kosovës, ka thënë më tej në reagimin e tij Belegu, duke shtuar se ne duhet të jemi të pakompromisshëm dhe të paanshëm në zbatimin e rregullave të lojës dhe akteve normative të FBK-s dhe të FIBA-s, të cilat i shërbejnë mbarvajtjes e organizimit të sportit tonë të zemrës. Si antarë më i ri i FIBA dhe FIBA Evropës, ne mbesim të përkushtuar për krijimin e një ambienti adekuat për zhvillimin e basketbollit për të gjithë. E zbatimi i drejtë i akteve normative që rregullojnë zhvillimin e garave në vend përbën parakusht themelor për këtë, shkroi Erold Belegu.